nderuar zonja dhe zotri. Po vazhdojmë emisionin që e lam për gjusëm javën e kaluar. Kemi të nderuarin Sazan Gurin në studio, i cili do të jetë në rolin e moderatorit. Dhe do të më intervistoj mua për temën e miteve. Kemi krijimin e miteve të reme. Më thënë, një fenomen që dhe unë dhe zoti Sazan e kemi parë me vëmendje të madhe dhe do të shqyrtojmë çik dhe që telespektatorët ta kuptojnë sa më mirë, do t'a japim nëpërmjet shembujve të ndryshëm konkret dhe që të lënë me gojë hapur disa prej tyre. Fjala për ju, zoti Sazan. Unë falenderoj që për herë të parë në historinë e bashkëpunimit me televizionet shqiptare, pas 20 vjetësh, kthehem në jo nga intervistuar, por në intervistues. Do të falenderoj mua që dashur rol. Faleminderit. Prandaj në këtë moment, falenderoj ju dhe Ora News-in që jep të mundësi. Pyetjet janë të thjeshta, por për të shteruar kuriozitetin e shumë telespektatorëve, po edhe dëgjuesve, do të bëja disa pyetje të thjeshta, që në botë apo në Europë ato janë kthyer në mithe dhe si mund krahasohen ato me mitet që kemi neve në vendin tonë. Për shembull, çfarë mund ta thuash për mitin që ekziston ende në nivel ndërkombëtar, siç është treni polak. Zoti Sazan, një pyetje shumë interesante, më ka bërë dhe mua përshtypje të madhe ky treni polak. Po ta klikosh në internet, gjendet një tren me flori, domethënë kshu shkruhet, u gjet treni me flori. Domethënë, ua, domethënë këtu në parantezë të vogël them bravo qoftë. Kanë shpikur një qytet turistik atje të jashtëzakonshëm. Po si u shpik ky, sepse ndoqa me vëmendje të madhe se si ndodhi. Filloi po jepte edhe në lajme, doli në lajmet tona, në të gjitha mediat tona, doli që po kërkohet treni i mbushur me flori i luftës dytë botërore, treni nazist në Poloni. Dhe po kërkohet, domethënë sikur treni është një gjilpër, domethënë po kërkohet treni në atë katër anët, në Kurudh mendoi që ishte brenda një kodre, ande këte filloi kërkimet dhe mediat tona e pas dhe në mediat tona dhe në mediat italiane që thoshin po kërkohet treni me flori, domethënë u bë një zhurmë. U bë një zhurmë dhe unë e kapa atyre që ishte krimi një miti të rem ai, po pasaj më mbush mendja 100% sepse ashtu ndodhi. Dhe gjatë kërkimit të këtij trenit që nuk ekzistonte fare, filloi turizmi në atë vend, sepse tani vetë qenia e tonelatave të tëra me flori është një atrakcion shumë i madh për njerëzit. Dhe njerëzit vajtën me çadra fillimisht. Vendosin çadra të shikonin punimet se ku do dali ky tren, ku do gjendet ky tren. Dhe aty filloi po krijohej një fshat turistik, një vend turistik, filluan të punonin hotelet, restorantet ato. Po kaq, po ky është turizmi, se nuk ka brira. Dhe mbasi vazhdoi për muaj me radhë ky kërkim, në fund fare ajo ciliegino sulla torta, që thon italianët, qershia mbi tort, ishte kjo gjë që ata sollën një tren të luftës dytë botërore, vendosen aty në një, bën një si muze të madh atje, se po e ndiqja me kuriozitet, dhe thosha, o zot, po bravo qoftë në fundit. Dhe thoshin, trenin e vërtet nuk e gjetëm, po ky është një soj si ai. Do të thënë, ky tren është një soj si ai. Do me thënë, në psikologjinë e njerëzve, mbushej një tren me flori dhe që aty në atë vend, në atë qytet, do të gjeni një tren me flori të gjithë turistët që do të shkonin, por në fundit bëj një kalim i voçkël, që nuk është ky, po është ky, po ky është njësoj si ai dhe keni parë këtë, është njësoj sikur keni parë atë. Turizmi vazhdon. Do të thënë ky kalim i vogël falso, prapë që matematika, shkencat eksakte nuk e pranojnë zoti Sazan se ju jeni inxhinier. Ky kalim nuk u ndije fare te njerëzit, njerëzit vazhdojnë që ky është ai treni, nuk është ai, po është njësoj si ai dhe zëre se ke parë atë mbushur me flori. Pra këtu me anë të një krimi të një miti të rem u krijua një qytet turistik. Artifici si quhet. Një artifici u krijua një qytet turistik. Po mi po rasti tjetër që ne kemi studiuar në libra tanë të gjimnazit, edhe kemi lexuar, edhe kemi preku nga afër, që është rasti Romeo dhe Julieta. Por ju çfarë përbën? Ai është me një kthyer në një ekspert të mitologjisë. Në super mit, domethënë super mit të krijuar, super mit i shpikur, domethënë i madhi Shakespeare, duke u nisur nga dy mbiemra të vërtet që ekzistonin në Veronën e viteve 1200, Capuletët dhe Montekët, të cilët i ka pasqyruar Dante Alighieri në përshkrimet e tij për Veronën e asaj kohe, ka thënë që dy nga familjet më të shquara të Veronës ishin Capuletët dhe Montekët. Po kur ata nuk kanë pasur asnjë sherr midis tyre, kur nuk kanë pasur asnjë grindje midis tyre. Dhe nga që Shakespeare kombinoi atë
tragedinë e famshme, Romeo Julieta, ku për mua pika kulminante e saj është se të dy ata të dashuruarit e mëdhenj Romeo Julieta, të dy e pan njëri tjetrin të vdekur dhe të dy pa hezitimin më të vogël vran veten. Të dy e pan, gjë që nuk mund të ndodhë kur në realitet, po Shakespeare i ka bërë aq bukur që të dy e pan që kishtë vdekur partneri dhe të dy nuk hezituan të vrasin veten. Një tragedi, një perlë botërore, por ç'a ndodhi? Ku ishte fati i madh i Veronës në këtë rast? Njerëzit filluan të dyndeshin në Verona dhe në vitin 1926, një kryetar bashkia atje, shumë i mpreth, mblodhi stafin e vetë dhe tha, ore, kemi shumë kërkesa na njerëzit që na vinë, ku është shtëpia e Veronës, ku është shtëpia e Veronës? Ma, këtë shivole, thame, ç'a duhet që ta shpikim atë shtëpinë e Veronës, e asaj, Julietës. Dhe shkuan te Verona e vjetër, te pjesa e vjetër e qytetit, dhe gjetën një balkon, madje balkoni ishte i gjatë, dhe e shkurtuan balkonin sipas thënieve të Shakespeare-it. Ka fotografi që balkoni ishte i gjatë, ka fotografi që e shkurtuar e gjetën. Dhe than, ky është në Veronën e vjetër, ky është. Edhe po qesë nuk qe, ky është. Tani, ky është, jo, po nuk qe, nuk dje, se nuk ka ekzistuar një Romeo, një Juliet, po nuk diskutoj që nuk ishte, po ky është. Ne u futëm i distyre me zjecje, dhe ullëm aty, ishim tre veta, ullëm në një bar aty afër amfiteatrit të madh të Veronës, morëm tre akullore, edhe... Akulloria shkriull e rralla nuk ketë. Jo, një sekund, bajta nëzora 20 euro në të pagoj atë tre akulloret, e kur vina i kamarieri, thot 25 euro. Gjela këshun, a i kamarieri ishte një indian, i thot, ma je në Veronë, aktu, miro vlajta në regu. 25 euro, 3 akullore, të vogla. Nese, edhe sa që prishëm ne aty, e kam fjallën si thithën parat e turistave. Por, u futon pasaj në një rrugë që të qonte, në atë katë ranët kishte Casa di Giulietta, shpje Giulietta, një marketing fantastik, i përsosë. Në atë katë ranët shikoje Gucci, Armani, këto firma, dyqane dhe këshu, dhe lumi njërzve që vazhdojnëte. Atje, kur vajtëm të shpje e fanshme, kam e fotografiton që kam bërë atje dhe kishim bërë një skulptur prej bronzi të Julietës, dhe atje venin dhe atje ishte edhe një zyrë që priste njërzit dhe thoshi do i shkruash letër Julietës, përshumë do t'i shkruaj letër Julietës dhe Julietës atje për gjigje. Ose ishte edhe një telefon që ti mirje atë, pagoje atje djetë, ose flisjen telefon me Julietën dhe i tregoje halin tëndë të kishe të mardhënjeve të tua të dashurisë dhe Julieta të jepte indikacionet e saj për gjithë dhe saj. Një biznes i papar, jashtë zakonshëm. Kalojmë në edhe unë kapa këtu që ishte krijimi i një miti të re, po i shfrytëzuar në mënyrë fantastike, pas një të keqe për çështje turistike. Po do të thosha këtu zotë Sazan, nëse më le të mbaroj në një sekond që i madhi Shakespeare, po ka folur edhe për Ilirin ton i dashur Sazan, te nata 12, ka folur për Ilirin ton, të famshme. Edhe mbreti lirë. Edhe mbreti lirë, po kjo, nata 12, e gjithë ngjarja zhvillohet në një vilë të Iliris, pranë detit, ku ju mbytët anije, atyre dalin të ajo vila, dhe aty bëhet gjithë ngjarja. Disa njërës dalin dhe thonë, është një qytet i bukur me skulptura, me këshu qytet tipik i lirë, po këtë gjë ne mund të kapnim, zoti Sazan, është në Durrës mund të gjendej kjo vilë ose në Lezhë ose në Vlorën time, gjendej një qytet i lirë që ishte. Siç u gjendej ai balkoni i asaj, është e njëjta gjë identike, siç u gjendej. Natyrisht që tragjedia Romeo Julieta është më e famshme nga komedia Nata e 12. Por gjithsesi, do ishte një tabelë atje që kjo është pia e kësaj, siç e kanë ata Casa di Giulietta. Dhe më forta, më vonë pastaj kanë gjetur dhe varin e Julieta, thonë, tomba di Julieta, është atje, thonë, është në një vënd, dhe a ishë vënd më njën i vizitushëm, këshu, do të thënë që kjo sinjari nuk ka egzistuar Romeo Julieta, ta një gjetur dhe balkoni shpia, edhe vari, gjitha dhe biznesi që vazhdojnë, edhe mite fantastike, që kryohen këto. Ndërkoj që njëjarë e vërtet është që 400 lirë kanë shkuar dhe kanë formuar Britaninë, 400 lirë. Po, që është ajo e mbretit Artur. Që është shumë me eskali burin, me shpadë. Në Avlona, e rënë ta, ndoshta ka qënë patriote. E ke të vërtet dhe nuk e këthe ndot në mit, a i nuk e ka të vërtet dhe e këthe në të mit, dhe e këthe në legjen. Dhe unë i kam kapur të dhe i kam parë me admirim, të them bravo i qëtë. Të ludem, dhe një sekund, zotë Sazan, morëm një taksi aty në, për të vajtu në aeroport, morëm një taksi në Verona dhe pjotëm shoferin e taksis,
Ore, mune dia si ishte ngjere, është e vërtet kjo, apo s'është e vërtet, e pjota provokova. Thaj, nga i balkon atje ushqet gjithë Verona e provinca e Veronës, se gjitha, po lëre edhe më abeta, po... Po, është e gjetur bukur, tha, dhe ne ushqemi, qëna ne taksista, tha, gjithë hotele, restorante, më se tha, shlok. Tani, pjote tjetër është qofë se këto në dy pjote dhe para kishte një artifit që ato u këthujen nga të pavërteta në mite, ku sjell të ardhura dhe sjell një zhvillim turistik pa parë për të dy raste që sapo treguat, si për rastin e trenit për lag, treni me flori i nazizmit, ashtu dhe rasti i Romeo dhe Juliet. Tash kam një pjote të vërteti. Ne shpesher dim, apo e perceptojmë, apo e mendojmë, apo e themi me njëri tjetrin piramidat e Bosnjës, ose qytetrimi i Bosnjës. Është mit, apo është e vërtet për ju? Shko, për piramidat e Bosnjës, zoti Sazan, unë kam planifikuar të bëj një vizit atje, ndoshta do vemi dhe bashkë dhe të nëjësit, si rejnë tona, si akademi rejnë tona. Do vemi atje. Dhe, jam në gjendje që për pun minutash të them, është e vërtet apo është falso, sepse syri jon, jam marrë shumë dhe me pikture, me portrete, me gjera, e kap që është piramide e vërtet apo është mit falso, sepse në internet janë të dy opcionet me të njëjtën përqindje. Disa thonë është i krijuar, disa thonë është falso. Por, me qëra fjallën në Bosnjë, në Bosnjë, zoti Sazani, thash pak dhe në intervist me zotin e Zhmiganiu, është krijuar një qytet turistik, është pikur në Ahiçi. Pse? Sepse doli një grup të rinjsh, 16 vjeçar dhe thanë, ne pam shënmërinë në Kodër, në Mjesh Dugora, kjo gjë. Dhe fillimisht po talleshin njerëzit me ata, kështu, ata vazhdonin, ne pam, vajtëm në kishë, pam, doli këtu te kisha, doli te dritare, kështu, u bashkua me ata dhe prifti, tha priti e pash dhe unë, doli atje. Filluan, aq duan do mentaliteti njerëzve, filluan, s'ka ndonjë gjë të keqe, se vënë atë qytet edhe thon këtu erdhi shënmëria dhe ndjen veten mirë. Por ai qytet si në gjitha këto raste mori një fluks turizmi të papar, të jashtëzakonshëm dhe gjatë luftës, sepse ky është krijuar para luftës dhe gjatë luftës, u bë si qendër ku ishin të gjitha këto organizatat botërore, ndërkombëtare dhe i vetmi qytet që nuk u prek nga lufta, nuk u pret pra këto lloj mbrojtje, këto janë dhe si një aureol. Prandaj themun, është një vend i Nën Terezës, po nuk mund të prek ato, nuk mund ta bombardosh, nuk mund të ta sulmosh vendin e Nën Terezës, Tiranën e Nën Terezës. Domethënë e marr në kuptimin më të thjesht fare. Janë ca vende që krijojnë atë paprekshmërinë, krijojnë shenjtërinë, krijojnë dhe këta tani në këtë Mjesh Dugoraj, kanë parë disa artikuj në italisht, italianët që thonë që me fjalë që natyrisht që s'është e vërtet, sepse do t'a shikonim dhe unë e ti, shënmërin, për ndryshe. Por atje është shkaktuar një fluks turizmi i papar, i jashtëzakonshëm, që ven atje, punojnë hotelet, restorantet në mënyrë të jashtëzakonshme, edhe njerëzit që ven për mirësinë e vetë, të gjitha. Këto, po. Bas disa vitesh, ranë qik fluks i turizmi, se kam djeku në internet, dhe që abën, këta dolen prapë që ishin rritur, ishin bërë na 16 vjetë, më 30 vjetë, nuk e, dolen, tha, e pam prapë ne, doli dje, e pam përsëri, edhe u ringjalla ajo fluksi i turizmit. Në mënyrë vajtën plot atje. Dhe them, brava, si kjo më kujtua dhe në emisionin që bëm javën e kaluar për atë Madonën që po qante, shëmërin që po qante në Civita Vekja, bas disa vitesh ra fluksi në atë qytet dhe filloi televizioni prapë, rifilloi përsëri tha në ajo. Zoti Bale, nuk kemi kohë. Kam dhe dy pyetje të tjera. Për të treja rastet e para, si për trenin e, e Polak me Flori, apo Romeo Julieta, apo qytetrimi me Flori imaginar, të korrigjoj zoti Sazan. Po edhe qytetrimi, po, treni me Flori, po e tash me Flori imaginar. Imaginar, po në rregull. Apo dhe, po, se për i quaj që nuk rezistojnë dhe këto i këthyre në një kulturë turistike, në një lumë me njerës. Tani kemi dy lume me njerës real në Shqipëri. Një lumë është vajtja në Kishën e Laçit, lumë me njerës, ku njerëzit vijnë rallë, ditë caktuara, biletën ditë e vitit, dhe një lumë tjetër është ai në tomor. Tash, janë ky rast të dy këto rastet me ato që sapo përshkruat? Atëre, shiko, kam parë në internet dhe në YouTube shumë persona gra të moshuara, njerëz të moshuar që kanë vajtur te Kishë e Laçit dhe janë shëruar faktikisht. Janë shëruar sepse edhe shërimi është psikologjik, a thënë Hipokrati, gjithçka është në kokë. Dhe kanë vajtur, janë shëruar, kanë fjetur për jashta, gra 100 vjeçë që vënë atje çdo vit në atë. Do të thënë, ajo
nana shpirtërore, është një benefit. Ju bën mirë shumë njerëzve që vënë atje, është një si lloj katarsis, një si lloj purifikimi që ju bëhet në mënyrë shpirtërore besimtarve të asaj fe. Po vëm plot. Kam vajtur unë me atje, më tha familja, do vemi, do vemi. Do vemi, po, ne dy jemi bektashin, do themi para arsit tan se ne besojmë në shkencën më shumë ne dy. Por kemi vajtur dhe vemi edhe në këto vende pse njëri në malin e Tomorit ka vajtur. Ai tani thotë sa më shkencar të bëhet, ai më shumë beson në Zot. Po, nuk e di këtë thënie tash tani, po po shem talë mua një dekan një herë që pse besonte edhe ti e profesor, da është shkencar. Po eta sa më shumë që bëhem shkencar, ai ka nevojë, ka nevojë të besojë që është një diçka e mbinatyrshme që ndihmon atë njerëz. Si ishin të parë tani, thoshin po na ndihmon Afrodita Hera, i luteshin anijeve ata. Atë jemi ke. Perëndesha Hera na shtyu anijet, na çoi andej. Eksakt. Lumi te kisha te shtëpi Laçi. Un do t'ju thosha. Dhe pastaj ke lumi njerëzve në Tomor. Në Tomor, që aty do ta lënë çik më tepër fjalën ty zoti Sazan se edhe në ato anë dhe je më kompetent jashtë teme. Për në Laç, e kam thënë në një emision tjetër televiziv. Mendoj që me atë kishën e Laçit, me famën që ka ajo kishë e Laçit, me sugestionin që shkakton ajo atje, me shërimet e vërteta që ka bërë ajo, sepse tha shumë njerëz se kanë deklaruar vetë që jam shëruar se kam shkuar atje. Dhe shërohen vërtet sepse ashtu ndodh. Atje shkaktohet një lum prej qindra mira personash që shkojnë atje. Unë do thosha që ajo është një benefit mirë, jo vetëm në anën shpirtërore, por edhe në anën materiale e zonës atje. Mund të jetoj Laçi dhe provincë e Laçit me atë. Mitin e asaj kishe, por është një mit, domethënë që është tradicional, domethënë është një shenjtor atje Shenandoh që e thonë ata, që njerëzit vënë lutën që prekin ndezin qirinjë të gjitha dhe ky mit mund të amplifikohet, si mund të amplifikohet? Po mund të amplifikohet me anë të mediave, me anë të siç po bëjmë ne tani. Dhe fluksi njerëzve shtohen, ka shumë të huaj që vënë në kishën e Laçit. Ka shumë njerëz jashtë Shqipërisë që vinë dhe shkojnë atje në ato ditët e shenjta kështu. Por unë mendoj që për shembull pushteti lokal atje mund të shkojë të informohet në Asizi atje si e kanë organizuar ata në Asizi në mënyrë të jashtëzakonshme që ti vetë je detyruar do blesh ato statujat e vogla të San Franciscos, do vesh, do prishësh para siç e bëmë në Veronë atje në ato. Do me thënë, atje mund të organizohet, mund të argonizohet, që dhe ata njërës mos të flënë për jashta, si që venë atje flënë, nuk e ndjenjë, sepse ata janë aty në dashurinë e Zotit. Por, mendoj që mund të ketë një organizim, hotelerim, njësi shërbim, komplekse, turistike. Sepse e kanë të gashë me eksperiencen, mjafton vendorët, atë të lashit, mund të shkojnë, këtë në afër barit është San Giovanni Rotondo, është vari Padre Pios, është një kishë, mirë po është bërë një qytet super turistik, mbasi ka vdekur Padre Pio. Padre Pio që presupozoj, tha të mua u mishërua Krishti, tha i dhe kishte dy plagë, në duar dhe në këmbë, edhe që ato plagë nuk i mbylleshin deri në fund të jetës, ka shëruar njerëz që kanë bërë mrekulli. Mirë po, tani ai ka qenë pikërisht na kjo San Giovanni Rotondo që prandaj ngul këmbën për Nën Terezën, për kishën e Laçit, për to. Janë vende të jashtëzakonshme. Do të thonë ky vend afër barit ka qenë një fshat. Tani është Las Vegas, me hotele, me restorante, me një zhvillim i papar në momentin që atje u vendos vari i Padre Pios. Dhe mund të shkojnë vendorët aty të Laçit, të shikojnë organizimin. Si është organizimi aty në San Giovanni Rotondo, në Asizi? Si bëhet ky lloj organizimi? Që të keni qendër atraksioni, si priten këta njerëz, si shoqërohen, si guidohen, si drejtohen, si janë ciceronët, çfarë thonë. Dhe mund të marrë një eksperiencë shumë të gjashme dhe shumë të gatshme dhe shumë të gjatë që e kanë italianët aty. Kurse për Auschwitz, me që më pyete që parë në koridor, zoti Sazan, do thoja këtu se Auschwitz, që është bërë një vend aq atraktiv, që tërheq miliona turist në vit, që çka ka atje, fundi-fundit janë 4 mure, edhe janë dhe krematorët që janë, nuk kanë një gjë turistike për të parë, por ka një gjë tjetër i nderuar, zoti Sazan. Ka elementin tragjik brenda, do me thënë, është aty kanë vdekur me miliona, thuhet, qindra mira miliona njerëz, që
janë masakruar, kanë humbur jetën, janë trajtuar atje. Pikërisht elementi tragjik, zoti Sazan, sepse edhe drama Romeo Julieta, tragedia, ka elementi tragjik brenda që është aq atraktive, se kanë vdekur ata që dy, është shumë atraktive. Filmi Titaniku, ka elementin tragjik brenda. Prandaj është aq atraktiv filmi dhe mos don të thuash që siç kemi ne burgjet e komunizmit pikërisht zoti Sazan, burgjet tona kanë elementin tragjik brenda dhe mund të bëhesh një atraksion i madh dhe një destinacion i gujtave turistike që do të bësh vizit në burgun e Spashit, ka qenë dhe gjyshi im atje. Në burgun e Burelit. Domethënë në kënetën e Maliqit. Në kënetën e Maliqit, domethënë vendet që ose për shembull në shumë libra që flasin mbi historinë e Skënderbeut, ke gjithë zona rreth Krujës është bërë me masakra të jashtëzakonshme të ushtrive osmane që janë bërë aty. Është atraksion më vetë edhe është, ai funksionon si atraksion dhe kështjellë atje. Po ke një vend që quhet Fush Kuqe, ku është masakruar një ushtri e madhe osmane, është masakruar në mënyrë të tmerrshme ku Skënderbeu ishte shumë i rrëtuar nga ajo që ndodhi në Berat dhe etroqi dhe thon në një vend që quhet Fush Kuqe dhe i kanë gjelë emri Fushë Kuqe nga gjaku që u bë atë. Po mund të jetë një atraksion ai Fush Kuqe, këtu është bërë masakër, sepse elementi masakër, elementi tragjik është shumë atraktiv për njerëzit. Kam qenë në Otranto në një kishë në Otranto, dhe atje në vit mbasi ka rënë Shqipëria, mbasi ra Vlora në duart e osmanëve, osmanët u hodhën në Otranto. Me thon me 120 anije, thon ata, rrethuan kështjellën e Otrantos dhe vun gjithë popullin në radhë atje dhe than do ktheheni në musliman, nuk kthehemi, than ata, dhe ata ekzekutuan pasaj që nga 10 vjeç e lart, duket, gjithë meshkujt dhe kokat e atyre janë në katedralen e Otrantos. Është elementi tragjik, aty un kapa element tragjik, janë Kafka, ata kanë vajtur mbas 300-400 vjetësh, kanë vajtur e kanë ditur vendin ku kanë qenë ata, kanë marr ato, janë Kafkat e tyre dhe janë në një vend prej xhamit, janë në një ekspozitë prej xhamit dhe është shumë i vizitueshëm. Si bëri legionari romak Paul Emili, pastaj edhe i birit i Emil Pali që vran në Berat 16 vjeçar të lart. Vran partët o të bardët o të partë. Unë e marrë të partë. Edhe për mua është partë. Si që Sparta, është e parta. Exakt. Kështu që, e se s'kemi dhe i pyte kemi, se s'kemi kohë. Urdo, zoni Sazan, tani kalojmë të supermit, to që quaj supermit, Mali Tomorit, e fanshmja Dodona Shqiptare, kemi qenë dhe unë e ti me ata të uaj, që ishë një 20 të uaj, që ngellën pagoj ata në ato pyë shekullore, në ato lisa që kishin trungun të pa mat. Për 3-4 njerëz ta pushtonin. Ta pushtonin edhe në atë sugestion që të bënte ai mal. Edhe atje ndodhej siç na i tregua dhe Juza Sazan, që i ashtu quhet Froni Zeus, që quhej atje. Dhe pikërisht përballë me të ndodhej edhe një vend i rrethuar me gur të punuar, kështu që mund të ishte edhe Dodona që ka fjalë që mund të jetë Dodona. Ishte një vend tamam që kishte atributet e një tempulli, se ishte përballë me atë fronin e Zeusit, edhe i rrethuar me ato pavarësisht që janë shkatruar muret, po ishte atje në vend. Pastaj ka shumë autor që thonë që Dodona ndodhet në veritë e Epirit, në Dodona Dimërkeqe, në malin e Tomorit. Gjithsesi, ai mali i Tomorit, jo vetëm ajo Dodon, po edhe në tjetra, në feja bektashiane, në të cilën ne jemi epiqendër botërore, është një atraksion shumë i madh, dhe për shqiptar dhe për tuaj, dhe unë kam vajtur me familjen time atje. Por, do më thoni ju tani, zoti Sazan, ky atraksion, këto lloj ritesh që ne lexojmë, që 4000 vjeçare, si thot Omeri, vajti Ulisi, theri ato, piqet atje në prushë e kështu, kanë mira vjet dhe bëhen vetëm ndoshta në të vetmi vend të botës që bëhen këto historite omerike. Qoftë më lejoni atraksioni jashtëzakonshëm, urdhoni. Edhe unë të vlerësoj për gjithë të bagazh që solle lidhur me mitet e krijuara me artific apo edhe ato që janë të vërteta, por që prap duke qenë pa referencë këta jetë në mit. Shumë gjëra si luftë troje, atë që bëm në pjesën e parë, me të vërtetë
janë mite për shkak të largësisë në kohë, për shkak të mungesës së shkrimit të referencave dhe prandaj ngrihet në versionin mitologji dije për atë që ti më the. Edhe tregohet o me laut, o me çifteli, o gjyshit nipit me kanun ose le, ose me poezi rapsodi. Pra kështu është treguar, prandaj quhet mitologji, që është tipikisht rapsodi apo prallë e moshme shqiptare, ku sot prallat e moshme pothuajse në Shqipëri janë zhdukur, sepse nuk duan që të mësojmë atë që quhet mitologji apo prallë e moshme shqiptare në mënyrë që ti themi që mitologjia është e shteteve Serbia apo Greqi, edhe bileve ne kemi që madje edhe legjenda e Rozafës. Po eksakt. Deshin ta me si sot dekadare e morën e këtë libri. Dhe me që edhe me që ma kthevë pyetje me kundër pyetje lidhë me Tomorin, shkurt për gjuse se nuk ka dhe po marrojmë minuta se aq që kemi emisionin, falenderojmë edhe për kaq sa na jep mundësi televizioni ora. Tomori është unë kam tetuar një libër Enkas, ka shkrime për Tomori nga 2 faqe, nga 10 faqe, po libër të tërë dhe të gjerë me 350 faqe se ç'është Tomori, edhe ju sapo e thatë që është mit super mit. Pra, edhe vetë karakteri i tij është mal baba mal. Është mal mbi mal. Edhe kur do të krahasosh që njeriu nuk mund të rri vetëm, merret Tomori që ti s'mund të rrish dot, po je me shumë trima të tjerë në luftë, je me shumë kolegë edhe shokë të tjerë. Asgjë nuk mund të bëhet vetëm. Dhe Tomori nuk rrit dot vetëm, po ka me 10-ra me 100-ra male që është mbi ata dhe është rrethuar prej tyre. E zgjellur për shkak se 10.000, 12.000 vjet përpara, ku zonja Bardademi e përshkruan se ç'është besimi pellask, besimi enor, besimi ke dielli, dhe atëherë lindi si rezultat i njohjes së ligjeve të natyrës, dhe kjo përmbytje e madhe që ndodhi në vitet 12.000 para Krishtit, atëherë 10.000, 12.000 nga sot, atëherë u zgjodh një mal sepse shpëtuan njerëzit që hipën në mal. Dhe për ndër të këtyre njerëzve që shpëtuan duke hipur në mal, u zgjodh një mal i madhërisëm, sepse male më të lartë dhe më të bukur ka sa duash rreth rrotull nga Ballkani deri ke Baskët ose nga Dakët deri ke Baskët. Ballkani atëherë nuk ekzistonte. Po nga Ilirida, Danubi që ishte në atë kohë deri në Bask, ishin me 10-ra dhe me 100-ra popull ilir apo pellas të asaj kohe. Dhe u zgjodh mali, si ishte më i lartë, po më i madhërisëm. Sepse në këtë mal, që në fakt nuk janë mite, po mite janë për shkak të largësisë së dijes, të diturisë, po janë të vërteta. Sepse në këtë mal kalon meridiani 00, meridian natyror. Se meridiani Greenwichit është futja koti, nuk ka vlerë, është meridian konvencional. Nësa meridiani 00 kalon në majën e Çukës së Peljes, kalon në gurin e Gjugjës, në Beograd, që atëherë ishte Nishi, prandaj quhet Nish, Njërshi, aty afër Beogradit, në Helsinki dhe bëhet 0 në Poliveriu. Po Beograd për mua është Beograd, është Beograd, është Beograd aty qyteti, është Shqip, se del si fjalë slave, po është Beograd, B, në rregull. Ajo ka dakord, ajo mund të ketë një variant tjetër është Bielo, i thoni Bard, sepse është i bardhi, slavisht. Jo, është gjithë bardh, është gardh, gardh ka të gjitha qytetet. Atëherë dhe Beligradi që i vunë emri Berati slavët, sepse Berati i trashëgoi emrat Parthin, i bardh, i par, Parthinët, pasaj u bë Pulluropulus nga pasaj u bë... Po kjo grad është gardh. Grad është gardh, është gur. Si gradisht, gradisht të në ta fjallë slave. Jo, gardh ishte, ishte gardh. Mos kaloj nga jo, tashi jemi ke meridiani 00, meridiani natyror, ku Tomori e ndan... Po pse termine që ky meridian ka kaluar... Po sepse është bota ndajet dhe dy peshë të barabarta specifike. Mali Tomori është si mal më i fort, më i trashë, 3000 metra gjeqëror, 20-30 km i thellë, dhe ky është bën si ai kanë ke parasysh kanë dar të rjetër, si ajo ajo si quhet, koka, koqe si quhet ajo. Ajo ne e quajmë në gjeologji e quajmë pikë qenier, pikë tektonike ku bota rrotullohet rreth saj. Dhe kjo është pika qendër e ndërgjuar. Prandaj dhe shqiptari me dije dhe nëndije e thot ne jemi qendra botës. Pra, jo vetëm që jemi me ze, por brenda me zeut jemi një qendër ku bota rrotullohet rreth që quhet pikë qenier. Dhe jo më kot ky mal e ndan botën në dy pesha specifike të barabarta, kalon meridianin natyror 00, pastaj ka qindburimet, pastaj ka emrat e mëlejnë, Tomori që nga po e mbaroj, e mbarova edhe 2 sekonda i kërkoj regjistrim. Në funksion të turizmit, po për në funksion turizmit, po më po, po edhe njëherë, sa po më the 5-6 gjëra që nuk ekzistojnë. Nësa unë do të them 100 gjëra, po që s'kam kohë të them. Janë 100 legjenda për Tomorin, pra. Janë 100 burime me ujë. Janë 100 të thëna për Tomorin. Deri tani të përmenda 5-6, po s'kam kohë të them të gjitha, po mjafton me kaq që të ngjeli emision për herë tjetër apo edhe njerëzit kanë kuriozitet dhe kur i thua që në këtë
kështjell pelazike me mure paralelepiped nga 3 metra me 1 metër të trashë, ne i pam bashk vet. Dhe mbi këtë kalapase ngrihet një kalat tjetër ku ulet Zeusi dhe formon botën, edhe edhe shikon të morin përballë, aty lindin me qindra magjira që bota me vërtet ka një zanafill nga ky marr që është Tomori, se jom kot e mbylla NASA e hipon anijen kozmike mbi marr Tomorit, të shkëputen nga graviteti që ka ky marr e pastaj shkon në kozmos. E mbylla me kaq. Dorsa prandaj ndjen veten aq mirë në zot Sazan kur ishim në marr Tomorit. Bashku. Exact. Të nderuar miq, ky është emisioni për sot. Mirupafshim.